bëjnë mamat në këtë jetë. Sa probleme sot? Suksesshme në jetë, në marrëdhënie, në martesë. Do një femra, zakonisht, duhet gjithmonë të lejmë diçka për të bërë diçka tjetër. Sa meshkujt që nuk e kanë. Meshkujt mund t'i të gjitha. Kurse ne femrat, o do bash shtëpinë, o do mash punë, do të thënë gjitha bashkë nuk mund t'i bësh. Është shumë e vështirë. Po pra, po ka vështirësi, femrat duhet t'i vendosë shumë. Po bëhet, vajza që janë, oh, thank you. Vetëm, e kupton? Filloj kjo prapë. Tani kjo është Brikena e kamerave. Filloj. Briki, një me kesë. Faleminderit Brikena. Do me të hedh petak bardhë dhe ty. Faleminderit, zemër. Unë nuk e du, për shembull, po faleminderit. Unë nuk i përdor trëndafila që më dhuron mashkull që pëlqej për t'ja dhënë femrave të tjera, se do me dalë mirë. 47 më kam fal. Hajde. Ja pra. Hajde Brikena, pas kemi imazhi. Petalin e bardha. Prapë se prapë. Ja. Mirë, faleminderit Briken. Ky ishte një mesazh për 8 mars që femrat duhet të bëjnë paqe. Paqe dhe gjithmonë bashkë jemi më të forta, por edhe vetëm jemi të forta. Solidariteti, sidomos ai i vërteti, jo.